Sonte në Shkup do t'japët premiera e filmit Balkans Scan 4 me skenar dhe regji nga Mensur Kadriu. Ndërsa momentalisht jemi në aeroportin e këtij qyteti ku kemi dalur bashkë me aktorin e njohur tashmë të botës hollywoodiane të filmit, zotri Ismet Shala. Kemi ardhur për një arsye për të pritur gjithashtu disa yje nga Hollywoodi, cilët do të vinë pikërisht për premierën në këtij filmi. Për më shumë se kush janë këta emra dhe për çka do të vinë ata sonte, do të flasim me aktorin Ismet Shala. Këta janë aktorët e yje të Hollywoodit, dhe është Guido Kessler edhe është producenti Guido Bechler. Dhe për shkak të premierës në Shkup, mbohet premiera e filmit Balkanskan 4-shi, Flamur Aslan edhe Ismet Shala si unë, marëm pjesën këtë film, edhe kanë ardhë për një musafirësi special për nderin një shqiptarve, dhe do të vinë musafirësi special, kanë dëshiren që të shohin edhe teknikat shqiptare si do të vazhdojnë në film. Ashtu si që dhe ishte para par, fix në orën 14, në aeroportin e Shkupit, arritën ata për të cilët bashk me aktorin Shala, dolëm për t'i uruar mirë së ardhja. Për t'i uruar mirë së ardhja atyre, erdhi edhe prokurori shqiptar në Shkup, Dilaver Bekteshi. E sigurisht që yjet e filmit nuk shpëtuan dot nga tribuna Channel për t'i pyetur se çfarë prisnin nga filmi shqiptar dhe cilat janë për shtypjet e tyre të para. Ja, danke schön, es freut mich sehr hier. Faleminderit. Gëzohem që jam këtu. Është hera parë që vi në Maqedoni dhe patëm një fluturim komod. Moti qenë ka shumë i mirë, si ta kishëm porositur, njerëz të rësjellshëm dhe femra të bukra, më sa pash deri më tani. Mendoj që do të jetë një film i mirë sonte, më shumë aksione dhe skena interesante, sepse miqtë e mi, Ismeti dhe Flamuri, janë pjesë e këtij filmi dhe për derisata janë në film, patjetër do të jetë film i mirë. Faleminderit. Jam shumë i entuziasmuar për mbrëmjen e sotme të premierës dhe e dim që njerëzit në Maqedoni janë shumë të mirësjellshëm. Një mikpritje shkëlqyer. Fillimisht nuk e di a do të jetë me titra anglisht, mirë po më intereson shumë se si ka dalur ai dhe shpresoj të jetë i mirë. Kjo nuk është hera parë që kam parë një film shqiptar. Kam parë edhe film nga Kosova. Megjithatë, është filmi i parë që kam ardhur për një premierë këtu në Maqedoni. Faleminderit. Ndërsa për mysafirët special dhe aktorin shqiptar tashmë me famë botërore, Flamur Arslani, ishte bërë edhe pritje speciale, ku jashtë i priste limuzina, njësoj si që ndodhë me yjet hollywoodiane. Për të vazhduar më tej drejt në një nga hotelet më të njohura të Shkupit, ku mysafirët u akomoduan, për të pritur deri në orën 20, kur dhe do të niste premiera e filmit Balkans Kam 4. Gjithçka tashmë ishte gati. Tepiu i kuq ishte shtruar e të ftuarit bashkë me ekipën e filmit arritën tek kinemaja Millennium në qendër të Shkupit. Kemi arritur tashmë tek kinemaja Millenniumi në qytetin e Shkupit. Gjithashtu dhe ekipa e filmit kanë hyrë brenda në kino. Mysafirë të shumtë po vinë emrat të njohur nga fusha e kulturës, artit dhe mysafir special, ndërsa shumë shpejt pritet të fillojë edhe premiera e filmit. Kinemaja për pak minuta u strumbosh. Të gjithë kishin zënë vendet e tyre dhe prisnin me padurim të shohin vazhdimin e filmit Balkans Kam të regjizorit Kadriu. Film ky i zhanrit aksion, që përmes lojës e aktorëve shtjellon dhe pasqyron realitetin e mafisë ballkanike. Një realitet ky i mbushur me intriga, tradhti, vrasje e hakmarrje. Edhe në këtë film, regjizori Kadriu ka pasur aktor nga vende të ndryshme shqipfolse, përfshirë dhe dy aktorët shqiptar me famë botërore, Ismet Shala dhe Flamur Arslani. Ndërsa në rolet tjera luajnë, Mensur Kadriu, Pevzi Ebipi, Adnan Syla, Gjimi Cuba,
Recep Ajroja, Shpatka Sapi e shumë emra të tjerë. Thuaj se për 2 orë vazi, filmi i Kadriut solli emocione plot ethe tek të pranishmit, të cilët dhe në fond e pritën me duar trukitje të gjata këtë prodhim kinematografik nga produksioni madh. Për këtë film pati fjalë të mira edhe nga aktori hollywoodian Guido Kessler. Jam i befasuar për të mirë. Stora më ka pëlqyer shumë dhe është mjaft e prekshme. Ndoshta pak më shumë aksion ka munguar, për shkak se bëhet fjalë edhe për mafi. Megjithatë karakteret kanë qenë shumë autentike dhe puna gjithashtu është shumë profesionale. Ndërsa për producentin e filmave të Hollywoodit, Guido Bechler, filmi Balkans Kam 4 ka mjaft kualitete bindëse, ndërsa përgozoi punën e regjizorit dhe aktorëve. Në fillim dua të flas për regjisorin Mensur Kadriu, i cili për këtë film nuk ka pasur buxhet dhe as mbështetje dhe është një produkt faktikisht shumë i mirë. Në Holland këtë film do ta klasifikonin me kategorinë B dhe kategoria B e filmave nuk është as pak e keqe, që do të thotë se ka shumë potencial dhe e shoh atë potencial tek Mensuri si regjisor, sepse ka disa cilësi që janë shumë bindëse dhe besoj se ai do të krijojë disa filma shumë interesante dhe të mirë në Maqedoni dhe mendoj që kjo gjë është shumë e mirë. Dua të them se kjo gjë më ka surprizuar. Bravo. Gjithashtu edhe aktorët, sepse shumica nga ta nuk janë të vërtetë aktorë, të cilët ishin të bindshëm dhe kishin karizëm, kishin shkëndija, që është më e rëndësishme e përjetuam dramën. Well done. And all of the actors... Sa ka që regjizori Kadriu, pase të realizosh një film pa përkraje dhe buxhet, është as pak e lehtë. Megjithatë, ai bashk me miqtë e tij aktor, ja ka dalur ta jetësoj edhe pjesën e katërt të filmit Balkanskam. S'kena pas më gjendë, me thonë këtë film që e pa mësot, ka qenë nga me mundësi dhe dhona. Me thonë filmi e kemi bërë shoqnisht, falenderoj dhe shoqnin që nga kanë përkra, aktorët me zvete, gjdo dit të kursej diçka, na i dinar, na i gjo, edhe kada kadale bërëm, po besoj se kemi arrin që limit me ato kushte që kemi pasin. I kënaqur që u bë pjesë e filmit në fjalë dhe për bashkëpunimin me regjisorin Kadriu, u shpreh edhe aktori Gjimi Cuba. Unë kam dhënë maksimumin këtë film dhe do t'jap çdo herë, se çdo kush mund të thotë se si mund të arrit të bësh aktor. Mund çdo herë të bësh aktor, që si jem besim në vetveten. Unë kam pas besim në vetveten dhe kam dhënë gjithçka, edhe do t'jap dhe do të vazhdoj në aktrim. Ju falemendoj Mesur Kadriun, i cili dha gjithçka dhe për neve në Maqedoni, kur rinien tonë e shtirë të mirë në martë dhe me kulturë. Aji është jeti e aklu në Maqedoni, Mesur Kadriu. Dhe nuk di që të thonë për atë, se shumica e rinive tonë i ngecën rrugove. Jo vetëm që i kryen fakultetin artës e fakultetet atjera, për nuk ishën se ku, po ki ishte aji i cili shumica e rinive në futit e mirën e martë. Për aktorin nga Podujeva, Ismet Shala, i cili karrierën e tij është duke zhvilluar për krah aktorëve të mëdhej botëror, u shpreh se ka pasur kënaqësinë që ka luajtur në një film shqiptar. Veçmas falenderoi miqtë e tij Guido Bechler dhe Guido Kessler që nderuan dhe erdhën në premierën e Balkans Kam 4. Filmi më vjen mirë që u zhvillua, shumë mirë. Publiku është i kënaqur dhe më vjen mirë që shokët e mi nga Zvicra, të Hollywoodit, janë artista shumë të mirë që e vlerësuan shumë pozitive dhe mendoj që do të ketë edhe diçka më të madhe. Balkans Kam 5 do të interesojnë edhe ata të na ndihmojnë. Po i përshëndes Guido Kessler edhe Guido Bechler, shumë i falenderoj që kanë ardhur mysafirin të ne. Dhe janë të kënaqur me publikun tonë edhe me artistët shqiptarë. Në këtë premierë u panë edhe filmbërës e aktor nga Kosova. Skenaristi Kenan Gergurovci dhe aktori Naser Gashi vlerësuan punën e regjisorit Kadriu, gjithashtu dhe kastin e aktorëve të filmit. Kam një film të realizuar mirë dhe
të dhëmë drejtën tash është aja freskia që del njeri mas premierës edhe në këto moment ndo shtar nuk mund të jepë edhe mendimin e duhur. Mi po mbi gjitha, po më disa skena shumë interesante cilat, dhe më thona bëm për shtypje si ato emocionale, sigur disa skena cilat kënë ma atraktive, ku kënë të realizuara mirë, kështu që me pak fjallë, kështë dash me përmbyllë që ju urojmë, dhe më thonë, fatë dhe një karrierë me të qme, inshallah, shkojnë drejtë se mirës, me qenë se normal që është probleme në realizu një film, se ka mundime jashtëzakonisht cilat preokupojnë gjatë punës. Mas pare në përshëndes mësurin edhe juroj suksese në të ardhmen, e mira s'ko s'ka i kuptohet. Me pos parasysh edhe kushtet dhe rrethonat cilat gjirojmë na dhe jem filmbërës atë në këtu. Tema e filmit aksion apo drama, komedi, dhe me thonën të na ka nevoj se është tregu bësh, edhe kinematik jem bësh. Ka nevoj për çdo lloj temë të filmit më trajtu edhe më realizu të na. Unë e përshëndes mësurin, thamë që mos t'nalët, le të vazhdoj për para, le të vazhdoj tutje. Dhe me thonë, e mira s'ko s'kaj e ceka dhe njëherë. Më pëlqynë disa skena, më pëlqynë dhe me thonë edhe realizimi filmit, po të e pos parasysh se qysh gjirohet e na dhe mësit që dhe nuk një ma kërkush as sponsorat, as shteti, as dhe me thonën është dhe prap parja nuk e bë filmin, është guximi, është aja cila e bë filmin. Balkan Skam 4 do të vazhdoj të shfaqet në Kineman Millennium në Shkop, sa kaq pritet të jepët edhe para audiencës kosovare.